Elhamdulillah, os salatu was salam ala rasulillah. Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar, krijuesit të gjithësisë, paqja e Allahut dhe bekimet e tij qofshin i profetin ton Muhammedin alayhis salam. Gjykime dhe çështje rreth të surës Fatiha. Besimtari e lexon e këndon në namaz brenda një nate dhe një dite surën Fatiha 17 herë ose më shumë dhe për rëndësin që ka kjo sura, shëriati ka caktuar disa gjukime dhe qështit të cilat lidhe me Fatihan. Prej tyre, ledzimi Fatihas për atë që falet si imam ose vetëm, është një nga shtyllat e namazit. Nuk është dëtyr këndimi Fatihas për atë që falet pas imamit, kur namazi është me zë, por e ka dëtyr të të gjoj ledzimi në imamit. Kur dikush gjatë ledzimit në namaz, ndryshon radhitjen e ajeteve në të Fatihas. Zëvendoson një shkronjë me një shkronjë tjetër, kur nuk kanë ndonjë problem shëndetësor që nuk ja lejon shqiptimin e saktë të tyre, ose kur bën gabime që ndryshojnë kuptimin e ajetit kuranor, këndimi i ti tij dhe namazi nuk janë të saktë. Namazi është i sakt për atë që ndryshon shkronjën bad në va. Në ajetin wala sepse të dyja këto shkronja dalin nga vendaljet të përafërta të gojës dhe për shkak të vështirësisë së dallimit midis këtyre dy shkronjave në shqiptimin e tyre. Nuk lejohet të falësh pas një imami që gabon në recitimin e Fatihas duke ndryshuar kuptimet e ajeteve të Fatihas. Kjo për shkak se nëse ai nuk është i justifikuar të ketë sëmundje të lindur në shqiptim, namazi i tij është i pasakt dhe është i pasakt edhe pasimi i ti. është e papëlqyëshme pasimi i mamit që bën nga bimet të cilat, nuk e ndryshojnë kuptimin, por namazit pas ti është i sakt. Kjo, sepse aji e kreu atë që është detyr e këndimit, por, si që thamë, është vepër e papëlqyëshme pasimi i ti. Sepse detyra i mamit është detyr që duhet të jetë sa më e plot dhe përsosur, Dhe këto gabime të regojnë se aji nuk e ka përsosur, nuk e ka plotësuar dhe si imam. Nuk lejohet për sëritje fatihas në një rekat të vetën pashkak. është e pëlqyëshme të thuash, amin, pasi ke kënduar fatihan, si në namaz ashtu edhe jashti.